por të zgjatur, për të përgatitur shpirtin për rëfimin, pasi nuk ëh sepse ky pendim jo perfekt e përgatit shpirtin për rëfimin pra. Por nuk i shflyen mëkatet e rënda me qëllimin që sa po të jetë mundur të rëfet, ëh që sa po jetë mundur të rëfet, të rëfejmë, sikur bëndë pendimi perfekt. Pra pendimi perfekt brenda në zemër ëh të garantonte le të themi, kur është perfekt, edhe e tham kur është perfekt pendimi të garanton të nëzemër që të visërisht hiri të ruës i Zotit të vi brenda nesh. Vjen pra hiri të ruës i Zotit që në fund të fundit është dhuratë e Zotit, është dashuria e Zotit, vjen brenda nesh dhe normalisht vendimi i perfekt me qëllimin e brendshëm me, me qëllimin e brendshëm që sa po të jetë mundur, ndoshta edhe të nesër nëse është e mundur, të shkojmë të rëfejem, ja? janë të dyja kriteret të cilat janë të ndërlidhura dhe nuk duhet ti ndajmë për vetëse, çoftë qof larg kemi këtë përrejtim për ndim përfekt, se ku i ndodhë i që ishte prostitut, dhe në atë moment e, që anë që një fatkeci dhe vdesim. Për, normalisht e kishim që dhimi që të rëfemi, por së mund të rëfemi, sepse së mund nuk, mund nuk, nuk, nuk jemi më në këtë botë. Pra, më kuptoni tani, një, uh, e, ishte pra pëndimi perfekt dhe këto nga garanton të. Kurse pëndimi jo perfekt, kjo është nërëshimi që shumisa për njështë e thamë e kanë këto dhe i por nuk është a i perfekti më i miri në zemër, nuk na garanton pra hirin qëndrues të Zotit më një herë, por e përgatit, është shumë i mirë sepse e përgatit shpirtin për rrëfimin. Dhe në rastin e pendimit jo perfekt duhet rrëfimi, që na të na garantojë edhe që qëndrues të Zotit dhe të na fusë prapë në miqësinë perfekte me Zotin. Ky dallim pra na bën të kuptojmë se si sa e rëndësishme është rrëfimi për shlyerjen e mëkateve. Duke, duke qenë se mund të egzistoj pendimi vërtet, por jo falja dhe shfryrërja e mëkateve. Heqja peshës së më mëkateve që rëndon mbi ato që e kryen më shumë se sa një thesë rënd me tulla, mund të rëndoj ato që e mbarrt. Pra, mëkati me vërtet pesha e tij rëndon mbi kokën, mbi mendjen, mbi shpirtin e atij që e kryen më shumë se sa një thesë plot me tulla mund të rëndoj mbi ato që e të thesë. Edhe në çdo rast, sinë të parë sinë të dytin finalizimi i çdo lloj pendimi, si perfekt, si jo perfekt, edhe pse kishte ndryshime në zemër midis këtyre dy pendimeve, në çdo rast përveç se kur nuk është mundur si në rastin ekstrem të asaj gruas që ishte prostitut, si kur e thash, se zbesaj se mund të jetë rastet e tjera, sa po të jetë mundur, duhet të finalizohet dhe të përmbushet pendimi me rëfimin për të kryshterët, për vlejzërit ton të kryshterë katolik dhe ato orthodox. Pra, kriteri par i parë i të bërjes rëfimit është pendimi, dhe thamë dy lloje të pendimeve. Tani kemi rëfimin e mëkateve. Është pjesë themelore dhe shumë e rëndësishme e këtij sakramenti, pa të cilën sakramenti do të ishte null. Pra, nuk mund të bëhet një sakrament pa rëfyer mëkatet. E them këtë sepse mund munduhet diçka normale, por kur tju them këtë shemboj, do kuptoni pse. Këtë shemboj që do të them pas pak e marri me mend se sa rrëfimi për vetë se të afërën me Zotin, me vetë vetën dhe me të tira dhe për në përmjet në dojgjëtsimit për më tona i në jetë, duke i shëkuar në sy, duke pa të përbilës guzimi që t'ja themi për parë një njëri u tjetër, që në pamit të parë mund të në duke si njëri që fardo, si që mund të, si mund të jetë një shok i kujti hapesh me kënatësi e që të këshëllon për mirë, por të liron këj rëfim edhe nga barra më katëve, të liron shpirtërisht, psikologikisht dhe mendërisht, pra të liron, të liron rëfimi, të liron, të jep liri, e përsëris, pra, rëfimi të liron, ka disa njërës që e përshkruen vetën si më të letë, si të kishen heqo një pesh kur dalin për rëfimi, se të ishen një flutur që fëtëran, kështu në djehen në shpirët në zemër. Por, duhet të kemi kujdes, që të mos është nërojmë rëfimi në një sedut psikologike. Sikur të shkojmë të psikologu dhe t'i hapim problemet tona, janë dy gjërat të ndryshme, që kanë objektive finale të ndryshme, Psikologu merret me anën psikologjike, studion dhe ndihmon psikën e njerëzit, kurse rrëfimi ka si objektiv, pra vetë fjala sakramenti i rrëfimit, rrëfimi në mëkateve dhe purifikimin, purifikimin, pra jo thjesht të ndihmoj psikën, edhe pse në fund të fundit e bën edhe atë, por purifikimin e shpirtit nëpërmjet faljes që merr nga Zoti për ndërmjetësi priftit, pra purifikimin e shpirtit. E përsëris pra si objektiv kërësor, rëfimi ka purifikimin e shpirtit nga mëkatet e bëra, flasë së dëmos për ato të rëndet. Gjulloj mëkati që ne mund të rëfimi edhe në qoftë edhe i vogël, por së dëmos për ato të rëndet. Normalisht, tani, jemi njërës, kemi shpirt, kemi mendje, kemi psike, edhe në një njëri janë të gjitha, pra, shpirt, jam, shpirt i mendje të psika janë të lidhëra, të ndër lidhëra fort, janë në një njëri të vetëm. Kështu që duke purifikuar shpirti, normalisht që do ndjehemi edhe psikologikisht më mirë, por është rëndësishme që ta bëjmë të dalim, pasi shumë njërës, nuk e dhja e ku ndodhur juve, por ndoshta po, sepse ndodhë, se pikër është jemi një njëri vetëm edhe kemi gjërat nga njëherë dalin si lëmsh, nuk është se shkojmë aty duke bërë listën, listën e, e gjërave që të blejmë në supermarket, por shpesh herë pas taj në qofë se shëndrojt vetëm një gjëtë të tjilë, nuk, nuk e ka të efikasitetin që mund të kishte. Pasi i shumë njërë si kur përthosha, edhe s'dua të gjukaj e s'kanë, por janë thjesht fakte, shkojnë të rrofehen për të shfryer për momentin, se burri apo fëmia i çment, se i fryer e ka ba me nerva e të tjerë. Normalisht mund mund edhe është e këshillueshme që të tregohen rrethanat, por të mos harrojmë objektivin, prandaj e thash për objektivin përsërita. Edhe në mes i vor, të vorbëllit mos ta harrojmë mëkatet tona. Pra, çka do thotë kjo? Marrim një shembull konkret. Okej, okay, je zën me burrin. E ka tepruar se për herë do të urdhëroj dhe asnjëherë nuk të dëgjon kur flet. E kështu keni filluar zënken, hm? Në zemër një situatë të tillë. Okej, okay, ai ka gabuar dhe do i shikoj po i ai vetëm katit të veta, si si ka folur me urdhëresa, me gjëra, me, me fjalë të rënda, por ti a ke bërë ndonjë mëkat në këtë mes? Për shembull, mos i të rreguar e pabindur, mos nuk e ke dëgjuar asnjëherë kur të ka thënë mirë herë ta bësh diçka e ti nuk e ke bërë, mos si e përpjekur që të flasësh në një moment kur ai nuk ishte në formë, tepër i lodhur ai po apo i pa përgatitur për të folur dhe ti nuk e ke kuptuar mirë dhe duke të dashur që të mbizotëroj e drejta jote, nuk e ke parë që është momenti për të qendruar më mirë në heshtje. Po bëj ça, ça ça analiza të ndërgjegjes, ça shembuj analizash ndërgjegjesh në një situatë X. Pra ajo ishte situata, ajo është ka çka të ka quar në, në tërbim e kuptuam, edhe okej okay, mund të thuash, por pasaj duhet rëfyrë edhe më kati personal, qëfar ne mund të kemi gabuar në atë mes, qëfar ne mund të kemi bërë jo me dashurin në atë mes. Pra, e kështu me radhë, ky ishe një shembo banal, por ky është rëfimi pra, që të rëfim së në qërish në pëndim të vërtet mungesat tona të dashuris, në i vetës, në i dhe në zotit, sepse ky është më kati, jo thjesht të se si ajna bërimi nërëva e se si kjo në pjesa e fundit e është e, e si si duhet të rëfehemi, pra thamë pas si pëndohemi me dy mënyrat e pëndesis, nuk është se i caktojmë të ndodhin në zemër, janë gjyra që ndodhin, por thjesht që të jemi më të ndërgjeshëm se që farë në ndodhë në zemër, më kuptoni nuk është se ne i caktojmë duhet të pëndohem shtu, apo duhet të pëndohem ashtu. <të pastaj pasi rrëfehemi pra pa duke patur parasysh qëllimin dhe objektivin kryesor të rrëfimit që është purifikimi i shpirtit dhe jo thjesht një lirim psikologjik i momentit, edhe pse edhe ai mund të jetë i mirë. Edhe në fund kemi pendesën, pjesa e tretë e rëfimit, e sakramentit të rëfimit është pendesa. Besoj se ju ka qelluar pra që pas rëfimit të mëkateve në mënyrë të drejtë dhe të plotë, priftin nëse e keni vënë re, na jep pendesën. Po qovë se Zoti në ka falur më kate, pse të bëjmë pendesen, mund të thotë dikush. Oke, okay, është e vërtet, është e vërtet që në ka falur, për më kati, si realitet të jeti trisht dhe shkatë kur është bërë nuk mund të kthejet mbrapësht, dhe pasojt e ti nuk mund të ndalen, si ato shpirtërore që shpesh nuk i shikojmë për janë të pranishme, si ato fizike, dhe me thënë ato që shikohen. Shemboj, <laughs> shembull i parë çuditërisht më vjen në mendje ky shembull, por është shumë çuditërisht e vënë thonë, se është ironike normalisht, pasi besoj se është një shembull shumë konkret për në Shqipëri fatkesisht, kur një njeri frekuenton një falltor, një nga ato njerëzit pra hash, pra shikojnë fatin apo bëjnë to ritualet, edhe ky i jep të bëjë një ca rituale për shkak të pi ca ujë apo gjëra të tilla këtyre falltorëve për gjetur punë zën, ai njeriu nuk e kupton Por pasojt e këtij mokati fillojnë që nga momenti që bëhet mokati, që nga ky moment që bëhet mokati, të bëhen gjithnjë më shkatruese, jo vetëm për njeriu në fjalë, por kujdes për të gjithë njerëzimin, për të gjithë njerëzimin. Çfarë? Për të gjithë njerëzimin. Ëh, për të gjithë njerëzimin, po po. Sepse ne të gjithë jemi të lidhur si në një rrjet, jemi bitë e të njëjtit atë qiellor. Me të vërtetë, jo një fjalë romantike, jemi bitë e atit. Është e vërtetë. Pra ndaj, kur njëri nga ne bie, në përmjet në katit, pra bie në bie i gjithë njërzimi shpirtërisht, shpirtërisht, kur njëri nga ne ngrihet, anasjetës, anasjetës. Për shumë, kur njëri pëndohet, në marishë zotje falë, por tashmë pasoj të këqia, për shumë, o të ati shemë bëjtë që dhashtë, të magjisë së bardhë, janë, në shumë që duhet bërë pëndesa, e cila zakonisht caktohet nga prifti rëfyes, për të filluar shlyri në ati dëmi, dal nga dal, dëmi që eksiston, që është bërë tashmë e është në në rrjet e sipër fatkeqësisht. Një shembull tjetër është ai i një njeriu që udhton një vit pa bërë bilete në mjeteve publike. Ky është mëkat kundër urdhërisë së shtat, pra vjedhje ndaj shtetit apo ndaj entit që nxjerr biletat. Dhe kështu njeriu i penduar që rrëfen këto mëkat normalisht falet nga Zoti, normalisht është falur, është shlyer mëkat, por duhet të bëj pendesën dhe në këtë rast pendesa do të jetë mbi të gjitha shlyerja e këtyra parave të vjedhura. Dhe duke qenë se njeriu nuk mund të dorëzojë në dorë në këtë rast shoferave apo entit të aboneve, nuk mund të dorëzojë në dorë parat, mund t'i jap bamirësi atë shumë para se duhet të shpenzuar për biletat. Pra, bëhet kështu drejtësia shoqërore, drejtësia sociale. Tani shumica e pri, priftërinjve thon thjesht, ai të thuaj punën Marie, e pendesës dhe tre falje me mëri, nëse e thon edhe këtë, edhe ciao. Por në fakt nuk është diçka për tu banalizuar. Pendesa është diçka e rëndësishme që duhet ta kemi parasysh në sakramentin e rëfimit. Kto pra ishin tre hapat i vës si hapo por normalisht mund të ndodhin të gjitha së bashku. Kjo është vetëm didaktike për ta kuptuar për të ndërgjithsuar në zemër, por nuk është se ndodh përpara për para kjo, pastaj jo, s'e bën. Okej. Okay. Pra normalisht duhet të pendohemi, kishte dy lloji pendimesh duhet ti rëfejmë dhe me qëllimi pa që të përfiko shpirti, pa që të përrëfen me katë dhe jo vetëm të bëjmë një shfyrje psikologike dhe të bëjmë pëndesën që na jepë prifti duke pa të parasysh pse të bëjmë këtë pëndesë.